Fies! Tu më shkuda me ndove për bindje e Julie, co e tinë mundjat, co va. Jo do të thotë sa e the. Jo do të thotë sa e bëra. Sa e the, sa e the. Jo, jo. A do të thotë si binda ti? Ai hapi ai mo bëj. Romeo s'më bëj. Hapi ai mo bëj. Ne do të më shkuqi ti. Hapi ai. Jo gjithmonë ai jep edhe te. Po do mi mor ti këto se jam unë ju shihni. Hajde ne. Do të ai kooperative. Dy shefa po. Hajde. Ja shefa po. Ja, ja, atë anti-komunisti i thekur. Po komunisti e ti që dënova dhe tjetër s'do të prezentoja. Anti-komunisti. Jeti komunisti. Jo, unë se dënova. Jeti komunisti. Unë se dënova. Unë se atë e memrin, jeti komunisti. Unë se dënova. Jeti komunisti. Unë se dënova. Po pra, po që nga një bazë do me dhe me mendime i soj. E kërkova unë atë që. Po mirë, ja pra që me ndoke i soj me rozën. Po pa tjetër. Po kur me ndoje i soj siti, që atë kusho? Me Graciano. Unë përqafoj me Graciano, me atë përqafoj. Kur me ndoje i soj siti, unë përqafoj me Graciano, ti përqafoj me rozën. Kaq, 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 Se të ka përdorur, unë djeve i përdorur si më nërë. Ja, unë parë, unë e kam thonë, e kam pasur, kam djeve, kam bërë. E, bra, po qak, për qak të vretë pasaj? Po ti pse e përdorur përdorur? Po qak po të vretë, ore, s'puga, pse ma fut këtë gjë? Ta fut se fut e këte, si? E fut e këte. Për me Graciano, nuk përqafojmë, ti përqafojsh me ato. Ore njeri, e kam shpivu. Ti për humon me ato, ore, qa li e ka, raporti me Graciano me raporti të me ato. Ti fut e shtrapu, ama, se të provokojë. Po nuk e o zëmra, mbështetu qik daj, mbështetu pak, mbështetu. Mos i vi në pesore, mos i vi në pesore, se sështë e një daj gjë. Mos i vi në pesore. A, bravo, unë isha e keqa që bëja provokime. Unë mora fjallën nga ty që jam e keqa që bëj kundështime. Ti që mbron femra, ti i pari që ke luftu femra, këtu sëm ke luftu mo. Në rego, palidhje fare, palidhje se vetë të zërin tje për e jona, vetë të zërin tje për e njësa, ti i prekurin, ti i pari që sulmo femra, sëm ke sulmo mo. Po, më ke sulmo mo, ti pro femra, ti pro femra, ti i pari këtë shpi që ke drejtu kishtin tjetër, ti e keqe, ti të dhjetuam se je kodë zëmëri, je kodë. Je sekretaria, je sekretaria. Maksimumi që ti mund të bësh është të lësh takimet me shefin. Po Lali, kur mund të diskutoj që me Juli? Kur mund të diskutoj që me Juli? Kur? Kur? Ty në i gjëtë zgjuar. A? Si? Ka ndalu me meshkuj me pas një argument me femna. Po del që thot që i mbron. Po i mbron, nalu me çpak, nalu me çpak. Dali ka që një pak. Unë të kur qikoj që ti e paf të mbroj ty. Ty, po ti e paf të mbroj. Nalu me çpak. E paf të mbroj. Sa të mbroj ty mo? Ti mo, ti. Ti ti ta ka thënë kyçet për çafon. Kyçet për çafon të tregoj prapanicën ti mo. Kyçet për çafon. Kyçet për çafon. Ka qi zon. Hajde tani. Hajde tani. Argumentoni këtë për presa argumenta me email. Ti pari që sulmon femër, se më dishtë shumë të tjerë që të flisje. Po të tem bravo në ty, kur bën provokime të flisja, që ja ke për të prekur, ti shtë prekur kyqë, unë i prek nga një temë shumë delikate nga jashtë. Ty nuk ka prek nga një temë delikate nga jashtë. Në regu, dhe u qove ti ka poshi dhe ngrejtë e zërim dhe kërdove kishtin. Je vetëm sekretare, ti do nësë vetëm takime me shefin, ka që dhe tyra jote. Ty nuk të të gjënë mendime, ti ke shefin tënë. Që të kohë, ma i mas vetë e listin, ti mas vetë që ke majtë listin të kohë. Që e majë e pushon e vogële dhe majë si ushtarit të amë. Ti, në rego. Mos fërë për njerës të, unë kam shokje ushtarit të të prapë. A ju, a i ishte tu këtë shpi në këtë edicion, të do të apronon sa të ndoj qefi mua, në rego. E ullët, je e pa fityr. Unë e pa fityr, apo ti? Je e pa fityr, ti je e pa fityr. Je gotë pandje nga pa fityr, pa gjak, pa emocion. Je sekretare, do lësë vetëm takime. Jo ty, kaq. Do lësë vetëm takime, me dy slatë. Kaq, tem delikate ka qënë këtu. Vetëm orari, ti do më lësë orari. Dhe nga i të zori, ti e keqë e keqë. Do më lësë orari, do më lësë orari, ti mon. Po ti se me fakte, komplete, në rego. Ka i publik jashtë që gjukon. Ka i publik jashtë që gjukon, kaq. Ta ka nuk poti në vesi. Kaq, me këmis, me zaket, buste kuqe. Ai kupton se qa ditë flasë është ti, ai kupton? Ai kupton që kaq ditë ti, i cekot. Po qa do bëjmë, po
I cekën, se sa kam thënë kot atë që i cekën. Unë po të diskutoj që ti s'duhet gërzërin për femrat. Ti, se ti i parë që ka drejtu kishtin këtë spi. Dhe ma ke drejtu mu. Po, po, bronti femrat, ti s'ka si shoqe e spi, mo. Po, i bronti, mo. Po, ku shkeli vetëm? Ku shkeli vetëm ka unë dhe ti? Ku shkeli vetëm? Pushim, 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 pushim. Mos fuse, mos fuse, mos fuse. Ku është ti ku isi, ko ke, që qyshë ke këtë gocën këtu, ko ke tjetër? Po, jabra, s'ka më sa. Po, e më ka. Jabra, jabra, s'ka. Ku i ke shokët? Lapi së të të si përse sa gocëa janë. Po, bravo. Po, po, atë po përdojnë, mo. Ti zbron femra. Atë po të të nuk bron femra. Ti nuk bron femra. Ba, ajo më sa ti zbron femra, të zbron të Egle. Egle më ka ofenduar, mo. Ti zbron femra. Ai, mă zic. Grupi ăsta cu Dani Mendine e în fața de situație. Tu sot ce să ieni?